Me pankarta në duar ku shprehin qartë revoltën e tyre ndaj projektit Tit Durrës, të cilin e konsiderojnë klientelist, dhe letra higjienike të hedhura ndaj bashkisë, përfaqësuesit e 74 familjeve, banesat dhe bizneset të cilëve do të prishen dhe shpronësohen, zhvilluan protestën e radhës. Banorët vazhdojnë të kërkojnë nga institucionet shtetërore pezullimin e projektit dhe kompensim të drejtë sipas vlerës së tregut për pronat e tyre. Kërkojmë që ky projekt ndalohet deri për jetë, se nuk e di, ka shumë gabime projekti, sepse aty nuk citohet në asnjë vend fjala shembje, citohet fjala restaurim dhe rivitalizim. Dhe siç ka thënë kryeministri, do shkatërrohen ngrehinat ku janë. Ato banesa ku jemi ne nuk janë ngrehina. Ne ndjejmë veten të papërfaqësuar, domethënë nuk kemi asnjë lloj aksesin te dokumentacioni zyrtar që është bërë për këtë projekt. Jemi thjesht para faktit që ju duhet të lëshoni pronat. Letrat higjienike para bashkisë sot çfarë simbolizonin? Simbolizonin që e ndjen veten si ato letra, domethënë. Plerë, e ndjen veten plerë, domethënë ne jena qytetar të respektuar, nuk jemi kështu njerëz ordinierë, nuk e kemi borxh askujt. Është një tur, një tallje, edhe këto do t'japin para popullit përgjegjësi të madhe, po vetëm gjë të dinë që po heqin ushaqe vjetër, edhe të kenë tur. Durrësi i vjetër është antik, po ja ta prishësh jetë bësh lulishte. Prej disa ditësh tashmë, 14 familje që preken nga ky projekt kanë depozituar pranë gjykatës administrative të Durrësit kërkesën për sigurim pa dije, për pezullimin e VKM-s, për shpronësimin e pronave të tyre dhe janë në pritje të vendimit të gjyqësorit. Arkitekti Antela Koja tha në emër të banorëve se ata nuk janë kundër projektit, kundër zhvillimit të qytetit, por kërkojnë të drejtën e pronës së tyre, që e trashëgojnë prej shumë dekadash. Sigurimi pa disë është për pezullimin e VKM-s për shpronësime, i cili në mënyrë të menjëhershme për 3 muaj do t'i shpronësoj të 74 familjet. Këto shpronësime ka ardhur pikërisht nga një projekt, po themi rastin më të mirë nga njerëz të paaftë, në rastin më të keq qëllimisht i bërë keq me interesa klienteliste e mafioze, ne kemi mundësi dhe kemi të drejtën ligjore ta pezullojmë. Nuk bëhet fjalë për ta venguar, për ta pezulluar dhe për të paraqitur të gjitha nevojat dhe kërkesat e banorëve këtu. Si pjesë e qendrës historike, bulevardi Epidam do t'i nënshtrohet një projekt i rihetëzimi, të njohur si Tit Durrës, dhe për shpronësimet e 74 familjeve durrësake, qeveria Rama ka akorduar fondin 315.5 milion lek.